dormire? Aș pasca și cred. Ici o lale posie fuoti. Ce chimare ce pe fășe? Oi, am tunet me dă și pnis. Nu fla da me mlose, sa spi cu ptăi hiș. Ma băjke, posie lale, a tu larg, shihet e lavajji, a tu mas furgonit. Kshirqama na i fjallor, shqip për në stretin, se më shiqat për më dhomi të umonu mi kuptu. Ane, ane, ane. Edhe thyrë në stretin, le t'i gjon na i firm që ka skele, e le t'i njës punët e shpia, se burgu burg për puna s'bën më nëllë. S'ka me voj me t'i reqë me i njërë dë shqiptarën Itali, unë tre visët Italisë, ma të fort për të puskije, edhe t'i mëntojnë. O, pe divala për kënë e ki fjolen. A ki fjolen për fratelli? Po, për që ata kam fjolen. Edhe unë ku punu pak me skele doj. Kur s'ke punu e ti hish, mos rej? Ti skele vesh kër i ke hyp na i kuj mi hin shpi për me skele. Ah, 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 rëci kesh, rëci kesh. A tu të shking me hyp për skele 85 ka? Ja, si më hyp kur s'di. Thash mos jem su prej dhive tua. A për të kujtohet kër ju hypi dhija ma e o gjokë të shpis. Krejt ma hollën lyp shi shkollë me shdrype dhe s'mëshve gjithë. Ha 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 ha. Rike dhija si qura t'jen altë. Ha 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 ha. E mëre king, mëre king, mëre. Ane doj, ane, ane, ane. Mirë t'u ka bo që jesh atë. Më ka hini tut shumë e modhe king. Se ashtë, që obo? Për tut në mos për mysin me ushqim. Se i këm një të zoma të bërtit. Ubi, ubi, ubi shqiptara. Lebe më së rejbe, bej, kik, kik, kik. A në prapë mi qënë do libra për në stretin. Ti le dzej e të bëna i meqën si Albin Kurti. Ta në si dalbik tujt, me në e këmë e qenë parti. Shjetë e di, unë shumë traktore kine plejtë, bëkë kine pasë me hongërë, ma i muni.